Alternativa për ndryshim hap fushatën parazgjedhore për zgjedhjet për Këshill Kombëtar Shqiptar. Në sallën e madhe të Shtëpisë së Kulturës Abdulla Krashnica në Preshev, Alternativa për ndryshim ka bërë hapjen e fushatës parazgjedhore për zgjedhjet në Këshill Nacional Shqiptar. Të pranishëm në këtë tubim ishin kryetari i Alternativës për ndryshim, zotëri Shqiprim Arifi, bartësi i listës për Këshill Nacional Shqiptar Arber Pajaziti si dhe qytetar të shumë. Tubimi filloi me hymnin kombëtar. Dhe më pas, u bë hapja e tubimit ku para të gjithë të pranishmëve, bartësi i listës së APN-s, Arber Pajaziti bëri shpalosjen e programit. Më pas, mori fjallën dhe kryetari i partisë, zotëri Shqiprim Arifi. Me përfundimin e fjallimit të kryetarit, u bë dhe promovimi i kandidatve për Këshill Nacional Shqiptar. Për ndryshim zotëri Shqiprim Arifi, e dashur kryesi, i nderuar këshilli qëndror, të dashur këshilltar, të nderuar kryetar të mëndekve, të dashur aktivistë alternativës për ndryshim, e ju të gjithë struktura e partis, të nderuar kandidat për këshilltar të kuvendit të arshëm të këshillit kombëtar shqiptar për Preshev, Medveç dhe Bujanoc, zonja dhe zotëri, mirëmbrëma. Në procesin e ndryshimit në vendin ton, me kontribut të përbashkët që nga themelimi i partisë son, duam të ju falenderojmë për zemërsisht të gjithë ju që na besuat dhe që po na mbështesni gjatë gjithë kohës. Të nderuar të pranishëm, pas suksesit të Alternativës për ndryshim në zgjedhjet lokale në Preshev, ne kemi filluar sfidën tonë të radhës ku po garojmë edhe në zgjedhjet e Këshillit Kombëtar Shqiptar, garë kjo e radhës ku kemi kundështarët tanë për sëri partit e stërvjetruara në vendin tonë. Edhe 14 ditë në ndajmë nga dita kur do të vendosni për fëmijë tanë. Edhe 14 ditë në ndajmë ku do të zgjidhni alternativën për ndryshim, duke rrethuar numrin 1, duke u bërë të parët si që jemi të parët në çdo garë politike në komunën e Preshevës. U forcuam bashkë,
Me të gjithë juve që jeni këtu, që po e përkrahni alternativën për ndryshim, që nga themelimi i saj, jeni ju që po na jepni mbështetjen tuaj deri në pikën e fundit. A meritojnë fëmijët tanë të mësojnë pa tekste shqip? A meritojnë këtë popull mos të shohë asnjëherë flamurin të valvitet në për institucionet tona? A meritojnë fëmijët tanë mos të informohen shqip? A meritojnë fëmijët tanë mos të kenë njohuri për kulturën tonë shqiptare? Dhe jo rastësisht kemi edhe moton, nëse jo për fëmijët tanë, atëherë për këtë tjetër. Dhe me 4 nëntor, nëse nuk e rrethoni numrin 1, atëherë për këtë tjetër. Këto probleme janë të shqyrtuara në programin e APN-s, të fushatës tonë për këto zgjedhje. Dhe për të na njoftuar pak më gjerësisht me këtë program, ftoj në skenë bartësin e listës së APN-s për këto zgjedhje dhe kandidatin për kryetar të KNSH-s nga rradha jon, zotri Arber Pajazitin. Programin alternatives për ndryshim. Me mbroma, nderuar kryetar Arifi, të nderuara strukturat të alternatives për ndryshim, të nderuar të gjithë ju të pranishëm. Po paraqitem sot para jush me një privilegj, por në të njëjtën kohë edhe një përgjegjësi të lartë me të cilën më keni ngarkuar. Edhe zyrtarisht, së bashku po hyjmë në një garë nga e cila pa asnjë dyshim se do të dalim triumfues. Jo pse për herë të parë po marrim pjesë për zgjedhjet e Këshillit Nacional, por sepse jemi e vetmja alternativë shqiptare për të bartur mbi supe edhe këtë barë. Ne nuk do të jemi të tillë që ky institucion të na figurojë vetëm se në letër, siç ndodhi në dy mandatet e kaluara, por do të bëjmë të pamundurën që atë ta ngrisim dhe përmes ti të realizojmë dhe të avancojmë të drejta tona kombëtare. Për këtë, ne kemi hartuar një plan të qartë, një program që asnjëherë më parë deri në detajet më të imta parashet zgjidhjen e kahmotshme dhe të favorshme të problemeve për shqiptarët dhe më gjerë. Ne kemi paraparë se si të zgjidhim çështjen e plan programeve në përshkolla, si do të duken librat dhe si do t'i sigurojmë ato për shkollarët tanë, si do t'i nostrifikojmë diplomat e si do t'i regjistrojmë studentët e rinj. Ne kemi paraparë se si në mënyrën më të mirë të mundshme t'i përgatisim e t'i ngrisim kuadrët tona më simdhënse dhe si arsimit do t'ja kthejmë namin. Me një fjalë, programi për arsim i alternativës nuk do të ketë alternativë tjetër. Vëmendje të lartë kemi kushtuar edhe kulturës. Ne më nuk do të improvizojmë, sikur se që ndodhen edhe kaluara. Në kthetrat zyrtare dhe profesionale, ne do të fusim këtë lëmi, zhvillimi i së cilës është i domosdoshëm për ruajtjen e përfamës sonë kombëtare. Ansamblet profesionale, teatrot përfshirë edhe ato të fëmijëve, shoqërit kulturo-artistike e nëndjegët tjera nga sfera kulturore e artistike do të bënë realitet vetëm se në sajet e programit tonë. Ne mëtojmë që në 4 vitet e ardhshme të jemi në koqer të shumë eventeve kulturore ku Lugina do të bëhet epiqendër e zhvillimeve në botën shqiptare. Qasja jonë dhe i medias do të jetë krejt ndryshe nga ajo qëfar e kemi parë dhe në më tani. Themelimi i një qendrë mediale, me përfshirjen e të gjitha profileve, duke nisur nga gazeta, radio, televizioni dhe format tjera elektronike të komunikimit, do të sjellin një ndryshim i cili është synimi i kombëtar. Përdorimi i barabartë dhe i denj i gjuhës dhe shkrimit shqip, ai simboleve kombëtare dhe ruajtja e vlerave nga tradita dhe e kaluara jon e lavdishme, do të bëjë realitet vetëm përmes plan programit tonë katërvjeçar.
Realiteti do të bëhet, realitet do të bëhet edhe zyrtarizimi i vlerave më sublime, e cila daton nga historia jonë më e re, shoqatës së veteranëve dhe invalidëve të luftës së lartëshme të UÇK-MB-s. Për të realizuar të gjitha këto, të cilat burojnë nga projekti ynë qeverisës, ne kemi dije, kurajon, guximin e mbi të gjitha kuadrët profesionale. Ne kemi mbrapa vetes një rini të fuqishme, e cila gjithnjë është e gatshme t'i pri proceseve me një atë dhe dashuri të pashoq. Ne do të kemi përkrahjen edhe të pushtetit lokal në Preshev, i cili është dëshmuar me qeverisje kualitative për një periudhë shumë të shkurtër. Nuk kemi fije dyshimi se nuk do të në mungoj edhe përkraja e vëllezërve dhe motrave tona nga Prishtina dhe Tirana. Kjo përkrahje deri më tani ishte e munguar, nga se përfaqësimi ishte i mangët, duke pasur parasysh shkallën e demoduar të veprimit të disa liderve të politikës së të stërvjetruar këtu në Luginë të Preshevës. Edhe në këtë format të qeverisjes, ne do të bashkëpunojmë me diasporën, nga se edhe aty fshihet një thesar i çmuar i vlerave tona kombëtare, i cili shpesher ja kalon edhe vendlindjes. Nuk ka asnjë dyshim se edhe bashkëpunimi dhe përkraja e faktorit ndërkombëtar gjatë 4 vjetëve pasues do të na shoqërojë gjithnjë. Të nderuar antarë dhe simpatizantë, gjatë këtyre 2 javëve neve na duhet të kalojmë një rrugëtim i cili do të jetë shumë i lehtë sesa udhëtimet të cilat i ka pasur Alternativa deri tash. Ky rrugëtim ka të bëjë me një pjesë në rivalet tanë politik, të cilët në mungesë të argumenteve gjithnjë e përdorin shpifjen për të ballafaquar me ne. Por tashmë e dini se secilën herë kur kanë shpifur dhe na kanë akuzuar padrejtisht, ne kemi dalë gjithnjë e më të fortë. Kësi soi do të jetë edhe tani. Ne ofrojmë qetësi dhe dashuri. Në repertuarin tonë të veprimit nuk zë vend asnjëherë gjua përçarjes, shpifjes, shantazhit e friksimit. Do të vazhdojmë edhe kësaj here me zhvillimin e fushatës dinjitoze, duke ushquar për kulturë të lartë, civilizuese e demokratike. Andaj edhe kjo aspekt organizativ është pjesë e fitore sonë të madhe nga cila do të duhet të ndjehet gëndimtar secili shqiptar. Jemi të bindur se mbrëmjen e 4 nëntorit do të na gjejë një festë të përbashkët ku APN do të jetë bardhëse edhe një procesi të rradhës. Nuk kam se çfarë porosie t'ju dërgoj. Kur e dini se vetëm rrëfimi i numrit 1 në ditën e zgjedhjeve është alternativa e vetme shqiptare. Me fat. Faleminderit Arber, me të vërtet një program shumë premtues, shumë domethënës dhe shumë e nevojshëm për qytetarët tanë. Si që dini të gjitha, APN është partia e parë që ka marrë të gjitha në shkrimet e nevojshme për paraqitur plot 15 këshilltarë për në kuvendin komunal të KNSH-s. Dhe normalisht, si në gjitho zgjedhje, APN dhe në këto zgjedhje renditet e para. Dhe ka numri 1. Lista jonë për këto zgjedhje quhet Alternativa për ndryshim Shqiprim Arifi. Dhe tani, duke ju lutur të gjithve, me duart rrokitje tuaja dhe me respektin më të madh, ftoj në skenë kryetarin, njeriun që me të vërtet po bën ndryshimin e këtij vendi, ndryshimin e kësaj politike, njeriun që jep gjithçka për këtë vend, njeriun që ka ecë këtë vend përpara, njeriun që me 4 nëntor do të jetë fitimtar para të gjithve, zonja dhe zotri, ftoj Shqiprim Arifi. Preshevës dhe ata të Bujanocit, të ndëruar miq, shok, ndëruar kryesi, këshill qendror, kryetar të nëndegëve, këshilltarët të kuvendit komunal dhe atij të këshillit komunal, të ndëruar familjar, të ndëruar aktivist, simpatizant,
zonja dhe dhutri. Si çdo herë, është knaqësi me qenë këtu para juve. Kësaj radhe nuk është bashk poplava e duhur. Por, kësaj radhe po të regonë diçka qëtër. Na këto zgjedhje të Këshillit Nacional nuk e kemi kalkuluar si që kanë kalkuluar parti tjera politike, si që pam 2-3 javë të fundit. Nuk kemi kalkuluar me vota, nuk kemi kalkuluar me motivacion, nuk kemi kalkuluar me rëndësi, nuk kemi kalkuluar në forma që a thuval, a do të mujmi përmes një koalicionit të ndryshëm, të formojmë një koalicion me majorancë në Këshillin Nacional. Nuk kemi kalkuluar edhe me atë a thuval që të tarë tondë, me ndër dy viteve të fundit, të cëtë që më përballë, me zgjedhje pas zgjedhje, me pushtete pas pushtete, a do të kemë motivacionin e duhur që të marim pjesë në këto zgjedhje të Këshillit Nacional. Nuk kemi kalkuluar edhe me atë që partitë politike të cilët i kemi këtu, kolegët tonë, a thuval me çka do të poplavojnë popullatën tonë, me rrena, me shpifje, e tjera tjera, por kemi kalkuluar vetëm me një, vetëm me një. Aja ka qenë në shtysë për neve, që të thejnë, kësaj radhe, pa pritmas, pa i kalkulu këto gjërët të cëtë i ceka me herë, me plot qëndrim, me plot koncentracion, të marmi pjesë në këto zgjellë Këshillit Nacional, edhe të fitojmi për kënd, vetëm e vetëm për fëmijën tonë. Vetëm për fëmijën. Këto zgjellë, ne nuk po garojmë kush është ma shqiptarë si sa qetri. Të gjithë jemi shqiptarë. Të gjithë flasmi shqipë. Frymëzojmë shqipë. Mendojmë shqipë. Shohim ëndra në shqipë. Të gjithë jemi shqiptarë, vllaznë dhe motra. Në luginë të Preshevës dhe ata të cilët gjendën jashtë luginës së Preshevës në rrethin tonë, edhe në Mërgim, edhe në Srbina, në Beograd, edhe në Novi Sad. Të gjithë jemi shqiptarë. Nuk po garojmë këtu kush është më shqiptar e kush është më pak shqiptar. Këtu po garojmë kësaj radhe, vetëm e vetëm, me punu për shqiptarët. Vetëm me punu për shqiptarët. E kur e marrim këtë parasysh, hajde e bëjmë një farë lloj replike e të kaluarës. Çka kanë punu shqiptarët, partitë politike, 8 vjetë të fundit, me Këshillin Kombëtar Shqiptar. 8 vite Këshillin Kombëtar Shqiptar tani kemi. 8 vite, ende tekste shkollore s'kemi. Ku janë premtimi i 8 viteve? Ende informimi jonë ka mbetë aty ku është. Ende nuk kemi zhvillim të kulturës dhe atë të cilët duan të ketë një minoritet brenda Serbisë, siç i kanë qertë, bugarët, hungarët, kroatët, bosnjakët, të gjitha i kanë. I vetë një minoritet më rënda Serbisë të cëtë ne nuk i posidojmë këto. Ende nuk valon ku që zi, flamuri jonë, në institucionet publike, të të gjitha qireve minoritetë, valon. E 8 vite tash, pun, të këtë dy partive kryesore të cëtë kanë ullheqër, deri me tani, kjo vetëm dëshmon një, që mas 8 viteve, ne shqiptarë të Luginës e Preshevës, ku do kofë që jemi, të gjithë të ndojmë gishën e kokë, të mendojmë shumë mirë. Aja jopë me edhe njëherë për vëdëjës dhe për dërshërës votënë? A është e logikshme? A është inteligente të bëjmë këta? Mas 8 vitë mos sukses, prapë me edhe unë votënë atërve? A është e logikshme që ata dalin, edhe thujnë, bëjmë edhe njëherë votënë? A është e logikshme? Kësaj radhe që të tartë, shqiptarët të Luginës e Preshevës, të gjithë, duon të vendosin në vetën e vetë, pikës e pari një. Ata të cëtë e kanë vëllhesh dheri me tani, 8 vitë të këtë Këshillin Nacional, ata nuk marim o vota, edhe u kryke më adhe.
tyre, unë e kisha shtu edhe një gradë bile më lartë, edhe kisha thënë edhe një, turp është me dalë ju me lytë vota. Turp është me dalë ju me lytë vota. Mas 8 vite, unë heqët e këshidit nacionalit. Turp është. Normal, Serbia ka fajnë. Se a hek me fajnë Serbijës. Së mojë me a hek, se edhe vendimin të cilën e kam pru, për këto zgjedhje, është i pa drejtë. 5 muet antarë të këshidit nacional, 3-4 milion budget, shtëpia kulturës tonë e ka 2 fish ma shumë budgetin, e një këshidit nacional 2 fish ma pak, e cilë du t'i përfshirë të 3 komunët, shka në bo me këtë, shka në bo në me këtë ministri e cilë e ka pru këtë vendim, ta bojkotojmë, apo prapë se ata e kam prit në me bojkotu, zërët të cëtë kanë rejët nga partijë politika për bojkot, qatë reakcion kanë kërku Ministria e Pushtetit Lokal të jipët nga partijë politike shqiptare, se vendimi ku oni pa drejt. Ama ne nuk e bëjmë atë të cilën Serbia e do. Ne e bëjmë atë të cilën në të mirën shqiptarëve është, të fëmijëve shqiptarë. Jo atë të cilën ata dojmë në ashti neve me bërë në interes të tyre. Edhe më në paracit neve shqiptarëve të këtë ndërkomtarë si njerës të bojkotit, si njerës të cilët nuk intereson për procesët politike, si njerës të cilët asë nuk din që është politika. Edhe kjo ka qenë një arsye me thonë, jo, na garojmë në këto zgjedhje, edhe garojmë edhe pse vendimin e keni bërë të padrejtë. Ama, kësaj radhe, keni me realizu gjërat, keni me realizu kërkesët tona, se kësaj radhe, keni me vëllëheqin ne. Edhe ku të vëllëheqin ne, ka profesionalizëm. Aqë sa ata janë profesional, në edhe njëherë ma shumë imi profesional. Edhe në mënyrë profesionale, ja shtrojmë kërkesët tona, edhe i thojmë, ma në fund, a e kimi bërë një Serbi, të re që shpëthu ti, president, pa e kam, ku? Bërë një libra, ma. Bërë një simbolet kumëtare, ma. Pse ja ke dhonë tjerve, rastësish vish shqiptarve se ja ke dhonë. Ku është problemi? E ne këtë kina me bërë, dhe kina bërë. Po, do të vazhdojmë, do të sforcojmë në njëherë më shumë, në përmjet këshillit nacional. Edhe kjo është ai qëllimi për të cilën të gjithë do të vetë disohemi. Të vetë disohemi. Të gjithë, ata të cilët janë këtu, ata të cilët në ndjekin, ata të cilët s'kanë pas mundësi zotë marë, ata të cilët janë jashtë vendit, të gjithë do të vetë disohemi. Na e kemi në dorë me vendosë mi fatin tonë. Së mujtë me mjallon këtë fatë më përvëtëjës dhe përdushës. Sa është e logikshme të bëjmë këtë? E kam dëshmu se kam dështu. E kam dëshmu se gjdo proces e kam dështu i cilë është në favorin tonë. E kam dëshmu se janë dështaka. Edhe kërë më kanë urdzupi për shtetit, s'kanë di qysh më në urdzu. Pasaj, asë nuk kanë di qysh me majtë. Këta janë dështaka. E ne imi ata, të cilët kemi me realizu pikrisht që to 4 fushën për të armën e fëmijëve to. Ata e vlejnë. Ata e vlejnë. Fëmijë tonë e vlejnë. Para me ndore një fëmijë, i cili është në shkollë. Shkolla më ambienti ma i papastrët në komunën tonë. Ma jo funkcional në komunën tonë. Shkolla, tempulli edukatës. Plus, nuk ka asë tekse shkollorë. Edukohet, edhe rritët e krynë disi shkollën, shkonë në universitet, edhe e shep diskrepancën mes studenteve tjerë edhe mes vetës, e cila bazohet edhe në tekse shkollorë. Po, edhe në profesora kvalitativ, ama edhe në tekse shkollorë. E qita nëzënës, qita fëmijë tonë, këta fëmijë, ma, na do të mjësiguru tekse shkollorë, edhe kjo ka qenë arsyeja, pse kemi thënë kësa e radhe, yes, kina me hec, edhe kina me shku për këshillin nacional, edhe kina me fitu, dhe kina me realizu që toa kërkesët më të thjeshtë të cëtë mujtën të realizohë, këshillin nacional. Edhe juve sërë për këtë, të gjithë ju shë e një këtu, të gjithë ju shë në ndyqni, kini më ndëgju, loj, loj, thashe thëmën. Si gjithmonë, da i në mësu, mo, alternativa për ndryshim, kërësia, struktura, asaj, u mësuar, mo, me thashe thëmën të cilët neve në drejtojnë, në formë linquëse,
linçim publik, një mekanizëm, një metodë të cilën në komunizëm është përdorur në maksimum. Me linçu dikant publikisht, edhe pastaj ai më i humb autoriteti i opinionit dhe i fjalës. Edhe më ai humb në shoqëri. Ky linçim publik, a pet ka mundur të shfaqë? Hiç mos e keni marrë, a pet ka mundur të shfaqë? Ka mundur të shfaqë në formë të asaj që kanë më thonë Shqiprimi i ka thonë, se flamurin ka më ndryshu. Të më gjenë mu një citat që e kanë thonë që shtu, unë e lo nese politikën. Një citat. Unë po du me thonë që tash qartas për juve edhe për gjitha ata të cilët kanë dëshirë në shpif. Shqiprim Arifi, alternativa për ndryshim. Kur nuk ka me ndryshim që kësë flamur. Kur. Shqiprim Arifi, e la alternativa për ndryshim. Ka me rujt trashëgimnien e brezave tona të zëtë kanë luftua dhe kanë ndonë gjak për që këtë flamur. Shqiprim Arifi, e la alternativa për ndryshim. Nuk kanë me ndryshu flamurin si që kanë ndryshu Kosova flamurin. Edhe Shqiprim Arifi, e la alternativa për ndryshim. Nuk është kurkush në krasim me Hashim Thaçin, Ramush Haradinaj, Kadri Veseli, Enver Hoxhaj, e ceki luftetarët të cëtë kanë luftu për qatë flamur. Kurkush nuk është, ma unë e se të... A ta të ndryshon? A ta të buaj? Alternativa për ndryshim, me Shqiprim Arifi, kina me bot pa mundshmën, me pa kuqezi në këtë vend, në institucionet publike, si që ka qirë ma herët, të pa mundshmën ka me bot, ka me inkvadru shtetin e Shqipërisë, ashtu se që kanë bërë hungarest, dhe kina me bërë shtypje të madhe, që Edi Rama, me si pithot Aleksandri Priatel, zgjidh me pra, zgjidh me pra, që kanë qarru nga resë me Serbia, edhe Shqipria me Serbia dhe zgjidhë pra. Qarë problemi? Shqipria ka autoritetin bi flamurin komtarë shqiptarë. Shqipria, na e një pjesë e kushtetutës e Republikës e Shqipërisë. Ata e kanë autoritetin dhe ata e kanë mundësien për neve që jemi pjesë e kushtetutës e tërë, s'pa kulli flamur me sëqarube. Me si pëndreqmi teatra në Shqipëri, me si pëndreqmi qytetin me mikun të Merionin në Shqipëri, pëndreqmi parqe, rrugat e reja, në qytet modern, shqiptar, në këtë rajon, me si pëbojmë këtë. O, Edi, a nuk ka mundësi të me sëqaru barën flamurin për neve? Qëta nësë ka mundësi me bua? Me si përbojmi oda ekonomike të përbashta me Serbien edhe me Shqiprien. Me si kemi një bashkëpunim të mirë. Me si jonë të folë tash edhe lidi me ndryshim kufirësh. Qëta nësë për mujtë një me bua? Këta kanë paqetër me bua. Këta e kanë të paqetër të bua. Edhe e kanë autoritetin me bua. Nëse kemi, nëse marmi. Kur nuk e marmi, kur nuk e kena marrë, kur nuk e kena thonë, edhe kur s'keme me thonë, se nuk është flamuri jemi personal për me bojnë dhe që shdu. Unë e Bilis, ka me rrujt flamurin për këtën verencëve që fryën sot se thonë, këshyre, kjo përdo me ndryshu, për vëdë dhe për dëshe, ha? Jonë këta atë të cilët dojnë me ndryshu. E unë e ka me mbrojt këtë flamur, për mos me ndryshu, që është për të shëja? Apo thot për të shëja që ka me bërë Kosovë të? Apo thot? E thoj, ka me bërë Kosovë. Kur të bëhet Kosovë, apo thonë që ka me bërë për të këtë anë? Për të këtë e shfa flamurin me kanë shtetë, o shqiptarë? Shfa flamurin kanë? Ha? Ka në pëdojnë atë ndërrejnë? Ka në pëdojnë atë në mashtru? Ska më kështu? Këtë unë e dashtë me sëqeru me juve, me abo qartë juve edhe të tjerve, që flamuri komtarë
është autoritet i Republikës së Shqipërisë dhe ata kanë për detyrë mbas konstitutës këtë çështje me neve si minoritet në Serbi me sqaru. Kaq, pikë. U bitis diskutimi, sa të dojnë të folin, sa të dojnë të thonjë se na po dojmë bëhë ashtu kështu, ju e dini të vërtetën, e kemi bërë publike, më këtë debat, qëti. Sa i përket partive politike këtu, kolegëve të mi, hajde pe provojmi edhe kësa e rale, tre të herë fushat që po mundohemi të bëjmë një fair play fushat. Hajde, juftoj, të bëjmë një fushat pa shpifje, të bëjmë një fushat pa linqime publike, të bëjmë një fushat si që bëhet mes vlezërve, njëri e bëjmë në darsëm në oborin e vetë, qëtëri e bëjmë në oborin e vetë. Kur kush, kur kujnë si pengon. Hajde të flasni për Këshillin Nacional edhe për gjërat, për fushat të cilat i përfshin Këshillin Nacional edhe si për zgjidhni. Të bëjmë debate të menqur me dashuri, me qetësi, pa emocione. Mu po më thonë ti po je shumë nervoz në kuvent. A unë jam i vetmi që në tre fushata kum kërku qetësi dhe dashuri. Kum kërku non-stop fair play. Hajde edhe kësa herë, pe provojmë, me gjithë se më kam të shpru që dy herë, po pe provojmë edhe një herë. Në qoftë se jo, ju e dini, faktët flasin kundër këtë në partijë politike. Fakti për Këshillin Nacional e ceka. Po fakti për 27 vjetë politikë atë hinë, atë janë njësë mja petë bikalzuon të njëtët të cëtë i kumë përsritu në qenë 100.000 herë, edhe alas ku marrin veshët, po mundohemi edhe një herë me bërë një fushat si durë, po mundohemi me qurë një mesaj dashurijës dhe qëtësijës dhe bashkëpunimit partive politike në ketë luginën e Kërshevës. Por, janë njës një apet me linqunë, janë njës një apet me shpifë, me cënu integritetin personal të do një këshildari, të partijës teme, edhe t'juve, une, kam u konë kundështari maj madhe juve prapë, edhe nuk ndalën e këtë, nuk ndalën e se na kur gjëves po dojmë, na veç po dojmë e punu, asë një herë nuk ka egzistu një interes, jemi personal grupor apo edhe ma gjërë, si parti politike jemi formuar për të larguar këtë pushtet famkeqës 12 vjeçar në asë ko, edhe këtë 27 vjeçar, për me pru një pushtet të ri, i cili punon për qytetarët e vetë. Kalëzëm një me unë, ku që 12 vjetë është përnuar si ku qëto 2 vjetë të fundit? Zonën Sreale, u tha, u bë. Karboshi, u tha, dashtë më mandar, prapë u bë. Bohiqi, u tha, dashtë më mandar, u bë. Parkin, dashtë të mendar, kanë intervenu bilë në Kosovë, prapë u bë. Shkollët, u tha, kanë thëmë rëndës, dule vërtet, u bë. 2 milionarë në shkollët. Këta në vishë, ondër e kanë pas të zotri pra mua. Ambulanta, emergjenca, u tha, dashëm rëndon, u bë. Ato që majhë një gjymës ore që ashtu me projekte? Gjymës ore jo majhë që ashtu me projekte. Ju lodhi. Qa që kemi punu që juve ju lodhi që ashtu? Ska bashkësi lokale, ska bashkësi lokale që nuk është punuar në një form apo tjetër. Dukun ka hecë ma shpejt, dukun për shkak procedurave, dukun për shkak problematikave, ka hecë ma nga dalë. Asë një budget të 20 vjetë të fundit, nuk kini me gjetë që ka punu atë shumë në gjdo pasi lokale edhe në qytet, si ku që do 2 vjetë të fundit. One e këmë thonë në Rizës, se pëtut me përmendë, takim,
Sëm, e pata një mësë përmendë, po. Ta kemi kërë thonë. O, ti, zotë rrëzën. Rakës të më kara rastë me thonë. Së po ikë. Po, hajë. O, zotë rrëzën. Ti mund të shpërkallëzu, më një mënon që në 83-ën, ku ndu një kanal. Një gypë. Ti mund të shpërkallëzu, më një mënon që në 89-ën, kush qka ka pas pronë, kush qka nuk ka pas pronë. Unë i këmë thonë që të. A më kur të vjene fjala për menagjim, për organizim, edhe për punë, ti veti quti me më da mi nërvirash. Vetëm që kash se sërbishtën, e me e vesh më mira. Vetëm që ka që ki. Kur të vjene puna të që kjo, për dini të është. Dhe dy vetët e fundit është punuar edhe pse kena pas pengesa politike dhe ju i njëf një atua shumë mirë qëfar e kanë qenë. O, ndryshimi nuk ndalet, be o, vlasni e modra, nuk ndalet! Nuk ndalet! O, e më garantoj, be, edhe tre përvodoja mu bon, edhe tre përvodoja, su në ndalim, s'ka shansë me ndalë kërë, kjo është tren një pa fund, kjo është poqin, kjo është fort, nuk putin me ndalë, kjo ka në kur të shiqbe, asë rëbija, asë kushin, ajë poqin që e kujti kushin, kur kushin e ndalë këtë anë, hish kur kushin e ndalë, ne kene me kriju një preshev, e cila është pozitive, e cila e plëcon kushtet për me jetu këto, s'ka më rak me, unë a qunë e vendimit 850-ën, edhe s'ka më rizë, unë a qunë e vendimit 750-ën me jetu, tash është nema qka mashina këtu, Mercedes-Benz, të në botu, nuk ka më qëtu, nuk e ndalë këtë paqin kur kushmo, veç provoni, kur duni me provoni, bujron be, unë i këmë thonë në gjithmoni, thonë, bujron, provoni be, o PVD PDSH, edhe PDL, edhe RDB në gjallë, edhe ODSH në gjallë, edhe PPD në gjallë, edhe KUJT ka në gjallë, s'ka be, su në ndalëni, forta e rinjës është tu, sa është tu më të shka e tjetër, bashk me pleq, ne kina me bon të rëshimin, edhe su në ndalë kërkush, heq kërkush su në ndalë, edhe këtë kina bërë dhe jene të bërë vetëm për fëmijë tonë, vetëm për fëmijë tonë, edhe kjo është qëllimi, edhe kjo është arsye pëse s'ku në ndani, se s'kemi interes, pare sa të shkemi, kejta punti kemi, në regullimi gjithë shka, fëmijët se kemi në regull, për që tani i në njës, për që tani i në organizua, për që tani i kina urdzua dhe kina me majtë këtane, su më kam rëndalë kur kush, mirë me vesh ju, shajni këtu, edhe ata të cilë kur në ndëgjojnë, s'ka humbje, nuk e njaf këtë fjalë humbje, gjithë mund vë qëfitore edhe u bitiski mua dhe. Dhe unë duhet tash me juve, para se të vazhdoj, qikojmë dishka se bashku. Se unë është shpesh për përmendi fëmija, po ajo është për nësi. Unë jëmë babi tre vajzave, obligime kam, një akriju një të ardhme të mirë, obligime kemi, të gjithë ju, të cilët i një babë e nonë, obligime kemi, e obligime jonë, me votë, bohët, qajra realizonë, obligime në realizonë me votë. Fëmijët tonë e vlejnë. Edhe hajde të shikojmë se bashku pra. Një fëtë. Hajde, Bir. Tamo erda.
Kjo është e lëvë ditën sot. Mirë, mirë. Si zakonisht? Si zakonisht. Ti? Mirë. Mirë. Në punë të shpisë. Që është? Mirë. Që ke mërzit? Ja. Ka? Jo. Eshë. Në zbajtë. Pse prapë pinë në zonë? Të bëjë nërvazë, po të mërzisin? Jo, përbjerë. Nuk po mërzit pra në ja gjuhë svoj. Ja. Po mërzit mungesë a gjuhë svoj. Shemës. Edhe ka ardhur koha ne me qenë ata të cilët e kthejmë këtë krenari shqiptare në luginë të Preshevës. Se ne nuk jemi përgjegjës se ka hub krenaria jonë. Krenaria tonë ne e kthejmë. Ata të cilët e kanë leju labidari mohe. Ata të cilët nuk e kanë vlerësu u që për më për. Ata të cilët e kanë arru të shmort. Koha atunëve ka marë fumë. Edhe ju e një atat të cilët e këthejmë këtë kënëri. Së bashku, qomë së bale, e bim kafën.
më lidhë me shokë, me familje. Nisë mund për të event votimi. Pak më lartë të qëri. Shkojme aty, me krenarit plot, fëmijët parasyve tonë, nënët parasyve tonë, babalar parasyve tonë, dëshmorë të luftës parasyve tonë, me energji më të madhe, me koncentrim më të lartë, me vendosmëri e rrethojmë nishin. Bam! Edhe krye ki muhabet me. Akon krye ki muhabet me. Edhe ma përdo të jo për dëshërë, të harrojnë ma politikën, edhe të shkojnë penzionë, se o lodhëm në përkshila politike të hinë qëta shtu më shepi kërë të rëllëket e në kërë të rëllëket. Të i qitë kuklë për para. Edhe të bo keshë janë të bo politikë. Të harrojnë ata ma. Na jemi ata të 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 bimë ndryshimin. Ju e një ndryshimin, unë jam rezultati juve, bum! Zoti u rujtë, Zoti u bekov, Zoti bekov qiptartë, fëmijë tonë, prindre tonë, Zoti e bëkoft edhe alternativën, Zoti e bëkoft Preshevën, Shqiptarien, dhe në ndimoft. Falenderojmë kryetarin, ju kisha lut kryetar të qëndroni në skenë, kështu e kemi skenar. Alternativa për ndryshim, pasi ka përgatit programin e nevojshëm për këto zgjedhje, gjithashtu ka përgatit edhe kandidatet e duhur. Profesional që do të kontribuoj në këtë institucion. Gjenerata e re, gjenerata e artë, gjenerata alternativës për ndryshim. Ftojmë pra, tash me radhë, i pari në listë, kandidati me numër 1 dhe bartësi kësaj liste, profesori Gjuhës Shqipe, zotri Arber Pajeziti. Kandidatja e dytë është Nezaqete Isahu, magjistre Fakultetit Juridik, po ashtu ka përfunduar Fakultetin e Edukimit dhe Fakultetin e Gjuhës Shqipe, Gjuhës Angleze. Ftojmë Fejran Shemshedini, ekonomiste e diplomuar. Kandidata tjetër, Vjollca Aliu, juriste diplomuar. Pas Vjollcës vjen Shkëlzet Byseni, ka përfunduar Fakultetin e Gjeodezis. Kandidatja tjetër është Saranda Latifi, profesoreshe pedagogjisë. Shevket Shevkiu, profesori matematikës. Shefat Ademi, profesori Gjuhës Shqipe. Profesoreshe pedagogjis. Ketjano Behluli Mehmeti, ekonomiste diplomuar. Ftojmë Mirza Dalipin, aparis. Profesoreshi Gjuhës Angleze. Mendil Sopi, jurist.
Kovic, sociolog. Dhe Valtina Nuhiu, sociologja. Këshilltar në kuvendin e arshëm të KNSH-s. Ky ishte programi alternativës për ndryshim, ky pra ishte kryetari Shqiprim Arifi. Alternativa për ndryshim në zgjedhjet për Këshillin Nacional Shqiptar garon me numrin 1, me moton Alternativa e vetme shqiptare.